Mirëmbrëma, jeni me lajmet në Klan Maqedoni. Kryeparlamentari Talat Xhaferi ka ftuar partitë politike që me kohë të akordojnë terminet për zgjedhjet presidenciale dhe parlamentare vitin e ardhshëm. Deri vitin e ri, partitë duhet të arrijnë konsensus për zgjedhjet presidenciale, e për ato parlamentare, sipas Xhaferit, të vlejnë procedura dhe afate tjera. Kryetari Kuvendit Talat Xhaferi u ka bërë thirrje partive politike që në kohë të akordohen për terminin e mbajtjes së zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare të vitit të ardhshëm me qëllim që të respektohen afatet ligjore dhe kushtetuese. Ai tha se deri në vitin e ri duhet të ketë konsensus sa i përket zgjedhjeve presidenciale. Sipas Xhaferit, mosovoni zgjedhjet presidenciale mund të mbahen më 8 maj, megjithatë kjo sipas tij përmban rrezik pasi nëse ka ankesa sa i përket zgjedhjeve, shteti mund të mbetet pa kryetar. Gjithsesi, Xhaferi tha se do të respektoj vendimin e partive politike, por përgjegjësia do të jetë e tyre nëse eventualisht nuk zgjedhet kryetari i shtetit. Nuk kam ndërmend të thras askënd, ndërsa ata duhet të jenë të përgjegjshëm për këtë çështje dhe të më informojnë. Përgjegjësia ime është që të shpall zgjedhjen në terminin e rregullt. Zgjedhjet presidenciale nuk mund të jenë të jashtëzakonshme. Zgjedhjet presidenciale më së herët mund të mbahen më 14 mars, ndërsa mosovoni më 8 maj. Nëse rrethi i dytë i zgjedhjeve presidenciale mbahet me 8 maj, mund të mbesim pa president të shtetit nëse ka procedurë ankimore, përkatësisht nëse ka rivotim në disa vend votime të cilat do të ndikonin në rezultatin e zgjedhjeve. Në lidhje me zgjedhjet parlamentare, Xhaferi tha se për këtë ka procedura dhe afate të tjera dhe ka kohë deri në shkurt apo mars. 8 maj është data e vetme në të cilën mund të ketë zgjedhje të dy fishta në terminin e rregullt, përkatësisht rreth të dytë të zgjedhjeve presidenciale dhe zgjedhje parlamentare. Por 8 maj është datë kritike, sepse mund të mbesim pa president shteti dhe zgjedhjet të duhet të përsëriten. Sipas afateve ligjore, inaugurimi i kryetarit të shtetit duhet të jetë më 12 maj 2024, kur përfundon mandati i shefit aktual të shtetit. Zgjedhjet presidenciale mbahen në 60 ditët e fundit të mandatit aktual. Që të respektojnë afatet, zgjedhjet mund të mbahen më së herët më 14 mars dhe më së vonë më 5, përkatësisht 8 maj. Sa i përket zgjedhjeve parlamentare, ato mbahen në 90 ditët e fundit të mandatit aktual të deputetëve, i cili përfundon më 4 gusht. Sipas kësaj, zgjedhjet mund të mbahen më së herët më 5 maj dhe më së vonë më 15 korrik. Lideri i Vëmëro do PMNE-s me ofertë të re rreth zgjedhjeve. Kovacevski le të zgjedh një datë mes dy festave të mëdha që të kemi zgjedhje të dy fishta, propozon ai. Ai tha se nuk është dakorduar një takim me shefen e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, por qëndrimi i tij për ndryshimet kushtetuese mbetet i pandryshuar. Kovacevski le të zgjedh datën mes dy festave të mëdha dhe kemi zgjedhje të përbashkëta për shkak të interesit të qytetarëve dhe zhvillimit të vendit. Oferta sërish vjen nga kreu i Vëmëro do PMNE-s Ristian Mickoski. Me prashaf të dali e 5 ili 8 maj. Më pyetet nëse është 5 ose 8 maj. Unë gjatë fjalimit tim thash, ja një fletë të bardhë, le të ulet, le të shkruaj datën. Le të shkruaj datën afër dy festave të mëdha, Ramazanit dhe Pashkët. Le të vendos, ne do ta pranojmë. Sot ka një drek me Ahmetin dhe grupin, le të konsultohet. Nëse duhet prej tyre të kërkoj dritë jeshile, le ta kërkoj. Mickoski sërish ka përsëritur se nuk do të ketë ndryshime kushtetuese, siç thot ai sipas diktatit bullgar. I pyetur nëse do të takohet me shefen e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, ai tha se qeveria u ka dhënë informacione të rrejshme politikanëve të huaj. Sekuj kush të saka da razgovara, jas ke razgovaram. Se cili që dëshiron të bisedoj, unë do të bisedoj. Kemi shumë tema më të rëndësishme se ndryshimet kushtetuese. Ne i kemi thënë argumentet tona. Shumë herë kanë ardhë në këto 16 muaj dhe shumë herë kemi biseduar përmes telefonit. Nuk kemi dëgjuar argumente nga pala tjetër për një situatë konfore. E të themi, ja tani na bindet. Kreu i Vëmëro do PMNE-s Ristian Mickoski, duke komentuar të shtënat e fundit me armë zjarri në Shkup, ka theksuar se ka indikacione se krerët e MPB-s bashkëpunojnë me grupet kriminale. Sipas tij, kur do të formohet qeveria e re, do të zbatohen hetime dhe do të ketë përgjegjësi. Të dielën në Shkup mbërrin presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Autoritetet e qeverisë thonë se ardhja e saj ka të bëjë me mbështetjen e Maqedonisë së Veriut në rrugën drejt Bashkimit Evropian e jo për të bërë presion lidhur me ndryshimet kushtetuese. Shefja e Komisionit Evropian të dielën vjen për vizitë shkurtër fundjavën në Shkup.
Burimet e Bashkimit Evropian bëjnë të ditur se paralajmërimi për vizitën të premte do të publikohet në webfaqen zyrtare të Komisionit Evropian. Kryeministri Kovacevski ka deklaruar se integrimi evropian do të jetë temë kyçe e bisedimeve. Sipas tij, von der Leyen vjen për të mbështetur Maqedoninë e Veriut e jo për të bërë presione ndaj opozitës për miratimin e ndryshimeve kushtetuese. Edhe pse për një muaj skadon afati që Bashkimi Evropian e vendosi për futjen e bullgarëve në kushtetutë, autoritetet e vendit mbeten optimist se Maqedonia e Veriut do të hyjë në familjen evropiane, për shkak se vendi është më i miri në rajon. Presidentja e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, vitin e kaluar ishte për vizitë në Shkup, ka kuni si turneu në për vendet e Ballkanit Perëndimor. Qëllimi i vizitës ishte prezantimi mbështetjes shtesë për Maqedoninë e Veriut dhe rajonin në përballjen me krizën energjetike. Në Shkup mbahet forumi ministror BE Ballkani Perëndimor për drejtësi dhe punë të brendshme. Maqedonia e Veriut dhe Ministria e Punëve të Brendshme janë një koqir të forumit ministror të BE-s Ballkani Perëndimor për drejtësi dhe punë të brendshme në kuadër të presidencës së Spanjës me Këshillin e BE-s. Forumi dytëtor mbahet në Kuvend, kurse marrin pjesë Ministria për drejtësi dhe punë të brendshme të vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe vendeve të BE-s, që prezantojnë kryesuesin aktual Spanjën dhe dy vendet të ardhshme Belgjikën dhe Ungarinë. Ndërkohë, ministri i brendshëm Oliver Spasovski ka realizuar një takim dy palësh me Eurokomisioneren për punë të brendshme dhe migrim Ylva Johansson, si thuhet në komunikatën e Ministrisë së Punëve të Brendshme, duke falendëruar mbështetjen për nënshkrimin e marrëveshjes midis Maqedonisë së Veriut dhe BE-s për aktivitete operative të zbatuara nga ana e Agjencisë për Rroje Europiane Kufitare dhe Bregdetare në Maqedoninë e Veriut. Ministri Oliver Spasovski ka theksuar se marrëveshja ka dërguar mesazhin që sfidat bashkohore të sigurisë kërkojnë qasje partneriteti dhe përgjigje të përbashkëta. Në seancën parlamentare kushtuar pyetjeve të deputetëve, VMRO DPMNE-ja ka kërkuar shkarkimin e ministrit të brendshëm. E kryeministri Kovacevski ka hedhur poshtë këtë propozim me arsyetimin se Spasovski ka treguar rezultate të larta profesionale. VMRO DPMNE kërkon shkarkimin e ministrit të brendshëm Oliver Spasovski. Deputeti kësaj partie Dragan Kovacki në seancën e sotme për pyetje deputetesh, pyeti kryeministrin Dimitar Kovacevski se kur do të shkarkoj Spasovskin, pasi thot se dhe vend sundon parimi i pandeshkueshmëris dhe të shtënat janë bërë për diqëmëri. Skoro 20 ubistva, samo në teritoria në Skopje, znaqi 20 ubistva. Po thuaj se 20 vrasje vetëm në teritorin e Shkupit nuk janë zbardhur nga Ministria e Punëve të Brendshme në mandatin e Spasovskit, i cili më 19 nëntor do të mbush 8 vite të plota si Ministri i Punëve të Brendshme. Sërish, për të disatën herë, policia nuk ka vepruar në mënyrë preventive dhe as pak nuk ka reaguar në publikimet për katësisht vrasin e paralajmëruar në rrjetet sociale. Njëjtë sikurse edhe në denoncimet e gruas nga Koçani, e cila gjatë gjithë kohës ka denoncuar se është kërcënuar me vrasje dhe në fund është thyer para shtëpisë së saj. Por Kovacevski tha se nuk do të kërkoj shkarkimin e ministrit Spasovski, pasi ka dëshmuar rezultat në performansat e MPB-s dhe nivel të lartë profesional të ministris. Si të brojki ko ishtu se javno dostapni vodnos. Të gjithë numrat që janë të qasme publikisht në raport me identifikimin e veprave kriminele në shtet, nga të gjitha llojet, të cilët nuk janë në një nivel shumë më të lartë nga ajo që kanë qenë në vitet e mëparshëm, si dhe në raport me ballafaqimin me llojet të ndryshme të krimit, të gjithashtu janë në një nivel shumë më të lartë se sa në të kaluarën, janë dëshmi se bëhet fjalë për ministrin dhe për ekipin e tij, të cilët punojnë në një nivel të lartë profesional. Pas përgjigjes së marrë, deputeti i VMRO-s akuzoi kryeministrin se vazhdon të mbroj krimin e institucionalizuar në nëmbrellën e Spasovskit. Sipas tij, MPB ka humbur kapacitetet të përballet me krimin dhe policia nuk ka autoritet sepse siç tha, kriminalet kanë autoritet ndaj ministrit të brendshëm. Dje janë distribuar të gjitha librat në përshkolla, por nxënësit e klasës së 5 së shpejti nuk do ta kenë librin Histori dhe Shoqëri, për shkak se ende nuk janë paraqitur profesorët e universiteteve për të bërë recensionin, ka deklaruar ministri i Arsimit Jeton Shaqiri.
Të gjitha librat janë shpërdarë në përshkollat, për nxënësit e klasës së 5 nuk do ta kenë në duart e tyre librin e historisë dhe shoqërisë, pasi që ende nuk ka mbaruar recenzioni i librit nga ana e profesorëve universitar, libri i cili u tërhoq vitin e kaluar për shkak të gabimeve. Kemi thënë që librat për klasën e 6 do të jenë gati deri në shtator apo deri në fund të tetorit, por për shkak të disa problemeve teknike nuk arritëm t'i dorëzojmë plotësisht në atë periudhë. Por më vjen mirë që dorëzimi ka mbaruar. Për tekstet e caktuara për klasën e 6 është dashur të punohet shumë për rregullimin e grafikës dhe teknikës. Për një tekst shkollor, për shembull, në fund të dorëzimit, autorët kërkuan që të bëhej një korrigjim për një pjesë të tekstit. Shoqëria kërkon nga biroja që në vitin e ardhshëm shkollor t'i dorëzojë programet mësvoni deri në fund të nëntorit, në mënyrë që të arrijnë në kohë librat, ashtu sikur që kanë arritur për klasën e 3. Alianca për Shqiptarët përmes një preskonference ka reaguar, si që thonë, për shkak të shkeljes së ligjit që bëhet nga kryebashkiake e Shkupit Danela Arsovska. Si pas tyre, janë tre shkolla të mesme të Shkupit, tek të cilat Danela Arsovska sjell vendime jo ligjore. Në shkollën e mesme, Koqë Oracin, ushtruz dhe tyre, caktohet personi TB, person që në rend të parë nuk është nga të punësuarit e rregullt në këtë shkollë. Personi TB emërtohet ushtruesve të tyre pa mos plotësuar kushtin që është kusht mjaft i rëndësishëm dhe kjo është që ai të ketë dhënë provimin për drejtor. Sipas të dhënave me karakter publik nga qendra shtetërore për provime, në këtë shkollë ekzistojnë dy profesorë të cilët plotësojnë kushtin, por Arsovska këtë nuk e sheh të arsyeshme. Në shkollën e mesme të shtatori, po ashtu emërtohet drejtor, ushtruz dhe tyre drejtor, personi me inicialet AQ, person që nuk vërteton as provim për drejtor, nuk ka dhënë provimin për drejtor, e as certifikat për njohje të gjuhës angleze. Shkolla e radhës është shkolla e mesme Arseni Jovkov. Në këtë shkollë, kryetaria e qytetit Shkupin emërton person i cili po ashtu nuk ka as certifikat për njohje në gjuhës angleze, po as certifikat që ka dhënë provimin për drejtor. Arsovska anashkalon në mënyrë flagrante faktin që në këtë shkollë ekzistojnë 4 profesorë të cilët e plotësojnë kursin për qenë drejtor. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić kanë zhvilluar sot në Bruksel një serë takimesh me udhëheqës të Bashkimit Evropian. E sipas zyrtarëve të Brukselit, to takime janë vazhdimi i procesit që nisi fundjavën e kaluar kur diplomatët e PSSH-së së madhe vizituan Prishtinën dhe Beogradin. Liderët e Bashkimit Evropian kanë biseduar në Bruksel në takimet të ndara me Kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin dhe presidentin Serb Aleksandar Vučić. Kurti dhe Vučić i ndaras janë takuar me kancelarin Gjerman Olaf Scholz, presidentin Francis Emmanuel Macron dhe Kryeministrin Italiane Giorgia Meloni. Në takim kanë marrë pjesë edhe presidenti Këshillit Evropian Charles Michel dhe shefi politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Josep Borrell. Kryeministra Italisë Giorgia Meloni ka qenë e para nga liderët evropian që është prononcuar në fillim të samitit evropian mbi takimin e zhvilluar. Meloni është shprehur që shpreson të hidhe një hap përpara gjatë ditës së sotme. Ne u angazhuam mbi një tjetër skenar kritik sot, që është situata mes Kosovës dhe Serbisë. Jemi duke kërkuar një zgjidhje mbi bazën e një pune shumë të gjatë që është bërë nga Italia, Franca, Gjermania dhe Bashkimi Evropian. Jemi duke u përpjekur që të hedhim hapa përpara. U kemi kërkuar të dyja palëve që të bëjmë progres lidhur me zbatimin e marrëveshjeve dhe dokumenteve që kemi përpiluar vitet e fundit dhe muajt e fundit. Të shohim se si do të ecin zhvillimet gjatë ditës. Shpresojmë që të hedhim një hap përpara. Paraprakisht zëdhënësi i Bashkimit Evropian Peter Stano deklaroi se takimet e ndara janë vazhdimi i procesit që nisi fundjavën e kaluar kur diplomatët perëndimor të PSSH-së së madhe vizituan Prishtinën dhe Beogradin. Ideja është që këto takime të mbahen në marginat e samitit të BE-s, në shenjë mbështetje për dialogun. Mesazhi i BE-s është se presim nga Serbia dhe Kosova me njëherë të kthehen obligimeve që dalin nga dialogu, me njëherë të nisin të punojnë për të ulur tensionet dhe të rifilloj dialogu.
Këshilltarët e liderëve të Francës, Gjermanisë dhe Italisë së bashku me përfaqësuesin e posaçëm të Bashkimit Evropian për dialogun Prishtinë-Beograd Miroslav Lajçak dhe emisarin amerikan Gabriel Escobar ishin pjesë të ashtu quajturës pesëshe e madhe që vizituan Prishtinën dhe Beogradin duke prezentuar një plan për normalizimin e marrëdhënieve. Të ishin lajmet, mirupafshim.